Në ambientet e shkollës Seminduraku, sot kryqi i kuqi i Kosovës, në partneritet me Ministrinë e Shëndetësisë dhe në bashkëpunim me UNFPA, ka organizuar një ushtrim fushor. Në këtë aktivitet janë inskenuar disa skena si dhunë seksuale, përleshje, lindje parakoshme dhe zjarre. E, a mund në shkoj më përshkru, pa ka të personi? Jo, sa personi? Jo, nuk një person, shkon. A njësë kujtoj që ka pas vesh të shka, një e kërri të vatë? Unë shkon pak i gjatë, edhe ka pas vesh trupore, ma shumë se unë. Organet që morën pjesë në këtë aktivitet ishin Policia Kosovës, ekipet nga qendra kryesore mjekësisë familjare dhe zjarfiksit. Drejtoresha e shkollës Seminduraku tha se aktiviteti është paralajmëruar me qëllim të evitimit të ndonjë shqetësimi të prindërve. Sot në shkollën Seminduraku është zhvilluar ushtrimi fushor i organizuar nga kryeqi Koç në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, duke i skenuar skenat e dhunës fizike dhe ato seksuale. Kam njoftuar me kohë në faqen zyrtare të shkollës që do të ndodhë kjo ushtrim për shkak të mos shqetësimit të prindërve që i kanë fëmijët e tyre në shkollë. Koordinatori për menaxhimin e fatkeqësive në kryeqin e Koç na tregon qëllimin e këtij aktiviteti. Ky projekt është në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe përkrahet nga UNFPA-ja. Sot ishte produkti i final që realizum një ushtrim fushor së bashku me autoritetet këtu në komunën e Gjakovës, që me këtë qëllim dëshiroj të falënderoj shkollën fillore të mesme të Oltë Seminduraku, ku edhe u realizua ushtrimi dhe nxënësit, mësimdhënësit kishin rast të shohin se si bëhen veprimet e caktuar për të reaguar në raste të emergjencave. Me këtë rast u tha se aktivitetet si këto janë të mirë se ardhura dhe të dobishme, pasi mësojnë nxënësve për ndihmën e parë, si dhe i njofton me organet kompetente përgjegjëse për fatkeqësitë eventuale.